Tuna se dio dhe Patres Berisha kanë qenë në qendër të vëmendjes mediatike javët e fundit. Ata janë përfolur për një ndarje të mençme dhe gjitha nisi për shkak të disa shenjave në rrjetet sociale. Tuna hoqi emrin e Patrisë nga Instagrami i Tian të birit duke e bërë nga Tian Patres Berisha në Tian Sejdi. Matje ajo e hoqi Patrisën edhe nga lista e personave që ndjek Tiani. Subscribe kanalin Shqipfy që të silet reate fundet nga show Bizi Vendor. Të njëjtën gjë ka bërë edhe Patrisës së fundme, duke na bërë të dyshoj më shumë në zërat për ndarje nga Tuna. Patrisi ka publikuar një video me djalin, ku të dyshihen duke o përqafuar me njeri tjetrën. Tian, Patres Berisha ka shkruar aje, duke o rikujtuar edhe njëherë të gjithve emrin që mbante më par i biri, në Instagram dhe që të të mbaj, gjithjetër.